tasta, tu te consulta con alguien, no puedo hablar más. Para los pies. ¿Qué es prano tomar para? Ay, de... Neño, ¿cuánto tú han que? Ну, это же наш левый, это же наш левый, это же наш левый. Rau një kaluar kemi bërë një herë një aktivitet, kemi bërë shumë të dhe është të bërë shumë adhe. Dhe gjë me qëtësi, me regullë. Dhe kërë të bërë të që e ola... Me veç që të gjithë kompletuar, bërë. Dhe kërë të dhe juve. Tu të kuj kërë. Ja, ja. Ja, të më të kuj kërë. Ja, të më të kuj kërë. Ja, të Ni bu prekat.